Hajde. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Ishte e çuditshme si u takuam apo jo, ajo ishte me mamën e saj në Bank Amerika, me djalin tim duke tërhequr një çek. Kështu që e pyeta nga respekti: "A do të donte të eksploronte botën? E mund të fluturoj me avionin tim?" Përgjigja e saj ishte po. A mund të pyes diçka? E pash në sytë e saj, mamaja duke sikur e vetmja gjë që doja ishte seks, pastaj kalova te tjetra. Kjo nuk është e vërtetë. Por kishte diçka në stilin e kësaj vajze që nuk më bënte të ndija keqardhje. Filluam rastësisht shëtitje nëpër park, darka me qiri në errësirë. Errësirë. Po mendoj zgjuar, kam frikë se mos mendonte se jam me nxitim për të prekur, për të dashuruar dhe për të zgjuar, por zemër, nuk jam për të gjëra. E lash dhe i thash të më telefononte, mund të flisnim. Bisedonim për tema politike, çfarë do mendimi, kështu që u largova duke menduar për të. Telefoni im ra, ishte ajo në dush. Çfarë tha ajo? Ajo tha: "Nuk mund të bëja pa ty." Pastaj u ngrohëm. Telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Yeah. Të nesërmen jam me djemt në kafaz duke luajtur top. Ja ku është ajo me shoqet e saj. E ka ngjitur në mur, tani po shfaqem duke u përpjekur të zhyt, duke u përpjekur të dribloj. Ndahem në mes vetëm për ta parë, të buzëqesh dhe të qesh. Loja mbaroi, ju afrova me një puthje në faqe. Djemt e shtëpisë më shikuan duke thënë: "Lëng Howard, je i dobët." Por e di si shkon kjo, çfarë kam ata duan, çfarë kam unë mburrem. "A e ke ngatërruar ndonjëherë, të lutem mos?" Si thashë po shkoj në shtëpi, ajo pyeti nëse mund të shkoj edhe ajo. Unë i thash: "Po, zot, nuk mund të shoh veten pa ty." Mbërrita atje, bëra një dush, ajo kërceu në shtrat me një palltanga transparente, e shikova dhe i thash: Më telefono nëse do të vish të luaj me mua. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Ja, vajzë, njoh lojën para lojës, njoh veten. Ke të bësh me një lojtare vërtet. Tani çfarë do të bësh? Mund ta nisim dhe të pim duhan në një. Oh, nuk pi duhan. Merr një gut hem, një mund të dehemi. Pare nga ti unë jam burri, por zemër më lajmëro, sepse nëse do të kishe një sjellje të tillë, do të trajtoja si një kurvë nëse je me mua zemër. Hip brenda, ka vend të mjaftueshëm, mund të shikojmë yjet dhe të shkëlqejmë si hëna. Më jep një shans të të tregoj dhe një shans të njoh. Thjesht ti je sinqert dhe nuk ka asgjë që nuk do të bëj për ty. Disa gra pëlqejnë të luajnë në mënyrë të ndyrë, por ato lloj gra që i vendos në vendin e një fëmije, mos u shqetëso. Je lumtur dhe buzëqesh. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. Më telefono nëse do të vish me mua, jam vetëm një telefonat larg. GTP, si ja dalim? Telefona, Kosovo. Sigurisht.